Një inspektor ndërtimor i autorizuar i komunës Qendër doli në terren dhe përgatiti vendimin për ndërprerjen e ndërtimit përballë Ministrisë për Punë të Jashtme. Paraprakisht përfaqësuesi i firmës ka qenë në komunën Qendër, por nuk ka dashur që ta marrë vendimin për ndërprerjen e ndërtimit me arsyetimin se është punëtor dhe nuk është i autorizuar për të pranuar vendime. Menjëherë pas kësaj, një inspektor ndërtimor ka dalë në vendin ku po ndërtohet objekti, ku përsëri askush nuk e ka marrë vendimin për ndërprerjen e ndërtimit. Nga komuna Qendër theksuan se vendimi është lënë dhe vlerësuan se është pranuar në mënyrë të rregullt me çka është duke vijuar afati, ku është duke rrjedhur afati në të cilën është stopuar ndërtimi. Lidhja Socialdemokrate e Maqedonisë Opozitare sot porositi se opinionit duhet ta dinë se disa prej objekteve të projektit Shkupi 2014 janë kanosje për sigurinë e përgjithshme dhe kërkoi që institucionet të lejojnë qasjen e papengueshme të ekipeve të gazetarëve brenda podrumeve dhe themeleve të objekteve që qytetarët shohin se si duken ato. Dy ditë ekipet e ndërmarrjeve komunale janë duke bërë kujdestari në ndërtimet e shtrenjta në qendër të Shkupit dhe prej tyre janë duke nxjerrë fekale të cilat të drejtë për drejtë rrezikojnë sigurinë e qytetarëve. Çfarë duhet të ndodhë më shumë që dikush të marrë përgjegjësi për rrezikimin e sigurisë së qytetarëve të Shkupit? Deri kur qytetarët e Shkupit do të druajnë nga shiu më rëndomt? A ekziston ndonjë plan për mbrojtjen e ndërtimeve pranë Vardarit? Pyeti zëdhënësi i Lidhjes Socialdemokrate të Maqedonisë Petre Shilegov. Neko od objektite.